Zhaku i tha, foli grave që ke në shtëpi, kështu, reagon gruaja e maestros për herë të parë. Gruaja e Armaldos ka reaguar në rjet pas deklaratës së Zhakut në premin e shkuar. Kujtojmë edhe njerë se Zhaklina ju drejtua maestros me fjalët, foli kështu grave që kem në shtëpi. Duke përdorur profilin e tenorit, ajo ka përsëritur për t'i thonë të Science se e respekton Zhaklinën, edhe nëse kjo e fundit mendon se ka thonë diçka gabim. Ka aq karakter sa mund të kërkoj falje. Gjithashtu ka kërkuar nga ndjekse të mos mbi reagojnë, se mund të sqerohen privatisht me opinionistët.